speciale anti-KÇK do të zbresin në terren. Brenda 30 ditëve verifikohen pasuritë. Në listën e parë të hetimit janë 250 subjekte dhe individ. Burri i vret gruan me thik në zemër, ngjarja në Durrës në sy të 3 fëmijëve. Autorive dorëzohet pas 14 orësh kërkimi. Bashkiaku Velia nuk mban premtimet. Banorët i kërkojnë investime në periferi, rrugët pakalueshme pranë sanatoriumit. Italia deklaron se ka zbuluar si të izolojë koronavirusin, hapi rëndësishëm drejt vaksinës, nisin konsultat me shkencëtarë. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Ora. Kryeministri Edi Rama ka prezantuar forcat speciale që do t'jenë në zbatim të ligjit anti-KÇK. Sipas tij, kohët ekstreme kërkojnë reagim ekstrem. Duke folur për gjyqësorin, ai u shpreh se ka gjyqtar që po nxitojnë të përfitojnë nga kap çfarë të kapësh. Brenda 48 orëve, tha kryeministri, duhet që të akuzuarit të plotësojnë formularët e pasurive. Vetë deklarimi do të vlerësohet brenda 15 ditëve nga SPAK dhe brenda 15 ditëve do të merret vendim në gjykatë. Një kohë ekstreme kërkon masa ekstreme. Në repartin Renea, kryeministri Edi Rama, i shoqëruar nga ministri Sandër Leshaj dhe drejtori i policisë së shtetit Ardi Veliu, ka prezantuar forcat speciale anti-KÇK, të cilët nga e hëna do të zbresin në terren. Duhet t'ja u bëjmë të parehatshëm atë dheun atyre që janë subjektet e këtij ligji special. Në qëndrimin e tij, kryeministri Rama solli në vëmendje dhe lirimin nga burgu të dënuarve për jetë. Rasti më i fundit i një gjykatëse pa tru, pa sy, pa vesh, pa zemër, po vetëm me xhep, që kanë sjellë lirime monstrash. Janë akoma në radhë gjykatës dhe prokuror që e dinë shumë mirë që nuk kanë për të kaluar kur vettingun dhe jetojnë nën tokën e zezë, si t'ishte dita e fundit e pazarit madh gjallë, me moton kap çat kapësh. Vettingu në drejtësi, theksoi ai, është vetëm faza e parë, ndërsa bëri të ditur hapat që do të ndiqen në zbatim të ligjit anti-KÇK. Dhe ata do duhet vinë përpara gjykatësit dhe do duhet të tregojnë se sa fort kanë punuar tokën, se sa shumë ullinj e portokalle kanë mbledhur 48 orë formulari, deri në 15 ditë SPAK-u, deri në 15 ditë gjykata, dhe pastaj lam të mirë prona e juaj. Për aktin normativ anti-KÇK reagoi edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Në rrjetin social Twitter ai shkruan se pas 7 vitesh dështim një gjë është e qartë. Sipas tij, Edi Rama dhe qeveria e tij nuk mund të luftojnë krimin dhe korrupsionin, sepse ata janë vetë krimi dhe korrupsioni. Nga e hëna, trupa e posaçme operacionit Forca e Ligjit do të nisë aksionin për hetimin e 250 subjekteve. Kryesisht janë ato kompani dhe individ hetuar edhe më parë, por që kanë rezultuar se nuk kanë justifikuar pasuritë. Brenda 48 orëve, të dyshuarit do të plotësojnë formularin e pasurive dhe brenda 30 ditëve do të përmbyllet procesi nga hetimi prej SPAK tek vendimi i gjykatës. 250 subjekte pritet i nënshtrojnë hetimeve dhe verifikimeve në zbatim të paketës anti-KÇK. Operacioni do të nisë të hënën dhe në fokus do të jetë goditja e grupeve kriminale apo individëve që janë hetuar dhe dënuar më parë, por pasuria e tyre nuk është verifikuar se si është arritur. Të piketuarit janë kryesisht individ që dyshohet se kanë kryer aktivitete kriminale të drogës, prostitucionit dhe evazionit fiskal, nësi do t'jenë kompani të cilat shtrihen kryesisht në fushën e ndërtimit dhe disa prej shërbimeve për qytetarët. Nga verifikimet paraprake dyshohet se pronar të këtyre subjekteve janë pronar fiktiv, të moshuar e adoleshentë të cilët janë milioner, por nuk justifikojnë burimet e lishme për këta investime. Goditjet e para, kjo njësi speciale, e përbër nga 50 oficer, do të nisë nga qytetet si Tirana, Durrësi, Vlora, Shkodra, Elbasani, Fier dhe Korça, qytete me potencial krimi. Të dyshuarve do t'u jepet një formular që duhet të plotësojnë brenda 48 orësh. Më pas do t'jetë SPAK që do të vijojë procesin për të mbyllur brenda 30 ditëve në gjykat.
Sipas paketës anti-KÇK, punonjësit e administratës do duhet të bashkëpunojnë me këtë njësi për shkëmbimin e informacioneve për gjurmimin e parave të pista. Në rast se nuk do të ketë bashkëpunim, ata do të ndiqen penalisht dhe do të merren masa administrative deri në shkarkim nga detyra. Njësia Operacioni Forca e Ligjit ka në radhët e saj dhe ekspert të krimeve kompjuterike, ekonomike dhe ata të përdorimit të teknologjive të avancuara të komunikimit, vëzhgimit dhe ndjekjes në terren. Ambasada e Shteteve të Bashkuara dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në vendin tonë inkurajojnë qeverinë kundër krimit të organizuar, por kërkojnë që masat e reja të parashikuara në ligjin anti-KÇK të ndiqen përmes institucioneve të krijuara nga reforma në drejtësi, në veçanti nga SPAK. Ky ligj ka gjetur kundërshtinë e opozitës, e cila ka theksuar se qeveria po ngre një strukturë paralele me SPAK-un dhe BKH-n. 2 ditë pas refuzimit për të dhënë komente mbi atë që njihet si ligji anti-KÇK, me argumentin se nuk janë njohur me të, Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë reaguan duke dhënë mbështetje për nismën e qeverisë, por Shtetet e Bashkuara kujdesen të kërkojnë që këto mekanizma të rinj të mbështesin institucionet e reja të drejtësisë dhe të harmonizohen me standardet e procesit të drejtë ligjor. Mekanizmat e përforcuar për zbatimin e ligjit duhet edhe të mbështesin institucionet e reja të drejtësisë të ngarkuara me ndjekjen penale të krimit të organizuar dhe të harmonizohen me standardet e procesit të drejtë ligjor. Ne do të vijojmë të ndjekim zbatimin e këtij ligji me interes të madh. Edhe delegacioni i Bashkimit Evropian në vendin ton vendos theksin tek rëndësia që këto masa shtesë ligjore të zbatohen në respekt të kushtetutës dhe të drejtave themelore. Ndiqni parat ka provuar të jetë një mënyrë shumë efektive për të trajtuar konkretisht organizatat kriminale. Ligji special i miratuar nga qeveria e Shqipërisë tregon vullnet politik për të adresuar çështjen. Ligji prezanton masa të reja parandaluese për forcimin e luftës kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit. Ne do të ndjekim nga afër zbatimin konkret të aktit normativ të miratuar. Është me shumë rëndësi që masat e reja legjislative të zbatohen me respekt të plot të drejtave themelore. Të shtunën kryeministri publikoi një video ndërsa deklaroi se forcat e rendit që do të angazhohen në zbatimin e ligjit anti-KÇK kanë 6 muaj që i nënshtrohen një trajnimi special. Një krim i rënd në familje ndodhi në Durrës, ku bashkëshorti 45 vjeçar vrau me thik gruan 12 vite më të re. Ngjarja ndodhi në sy të 3 fëmijëve të çiftit, ndërsa disa orë më pas autori u vetdorëzua në polici. Një grua u vra nga bashkëshorti në mënyrë makabre. Krimi i rënd në familje këtë herë goditi në Gjavzotaj të Durrësit. 45 vjeçari Lulzim Cuku vrau me thik në banesën e tyre bashkëshorte në Manjolën 12 vite më të vogël. Ngjarja ndodhi rreth mesnatës në sy të 3 fëmijëve të mitur të çiftit, ku më i madhi është vetëm 10 vjeç. 2 goditje në trup dhe një vdekje prurse në zemër mori reja që ndroi jetë në vend. Ishin fshinjët ata që dëgjuan ulurimat e gruas dhe njoftuan policin, por kur blut erdhën në shtëpinë e familjes Cuku ishte shumë vonë. Motivet e krimit makabër janë ende në hetim nga policia, por burimet thanë se vrasja ishte paraprir nga një debat me tonet e larta mes burrë e grua. Dyshimet janë për xhelozi. Njerëz më të mirë nuk mund t'i them se. Po për krimin dëgjuat gjë më rëm? Jo, s'kam dëgjuar gjë, Fitet që ka ndodhur për arsye xhelozia, sa keni djeni? Kështu thashtë, jo, s'kam djeni fare, hiç të rthim ora sa dalën rrugë aty. Nuk disha gjë fare. Lulzim Cuku largua nga shtëpia pas vrasjes, por disa orë më pas u vetdorëzua në policinë e Burrelit për të përballur me akuzën e krimit në familje. Familja Cuku është me origjinë nga Dibra dhe prej disa vitesh ata ishin vendosur në periferi të Durrësit, ku kishin ndërtuar këtë shtëpi 4 katëshe, brenda të cilës u regjistrua edhe krimi i rënd. Manjola Cuku është gruaja e 3 e vrarë për vitin 2020. Largimi i të rinjve nga vendi është një fenomen që po ndikon edhe në rritjen e numrit të moshuarve të vetmuar. Në një intervistë për Ora News, psikologja Entela Binjaku apelon institucionet që të identifikojnë rastet, ndërsa shpreh se edhe azilet mund të ishin një zgjidhje. Mesatarisht në një vit 46.000 persona të grupmoshës nga 18 deri në 34 vjeç largohen nga Shqipëria, duke sjellë dhe rritje të numrit të moshuarve që jetojnë vetëm. Në një intervistë për Ora News, psikologja Entela Binjaku ngre shqetësimin për fenomenin në rritje, teksa apelon institucionet e shërbimit social
që të identifikojnë rastet. Konkretisht në vendin tonë është duke u rritur edhe numri i 80 vjeçarëve, e njohur ndryshe si mosha e 4. Mosha e 4, pra më të moshuarit e të moshuarve, po preken kryesisht nga fenomeni braktisjes ose i vetmis. Nuk mund të mbeten politika sociale në vendin tonë një term thjesht i përmendur, as pak i vënë në praktikë ose që ti përngjaj lëmoshës. Pra politika sociale duhet të shkojë këtyre të moshuarve në familje, një kujdes i cili tek ne pothuajse mungon. Për te mentalitetit, thot Binjaku, azilet mund të ishe një zgjidhje për vetmin. Ky koncept me kalimin e viteve ka filluar të njohë një konotacion të ri. Mjaft në institucionet e vendit tonë i mirëpresin, kanë kujdesin e duhur, janë ndërgjegjësuar për respektin që meriton kjo kategori e moshës. Profesionistët po ashtu kanë filluar të tregojnë më shumë kujdes për standardet e kujdesit dhe kjo është reflektuar në shoqëri. Kështu që një zgjidhje e kësaj natyre nuk përjashtohet dhe hera herës rezulton më e mira. Sipas një studimi të rrjetit shqiptar të moshimit në vitin 2017, rezulton se më shumë se 10% të moshuarve jetojnë vetëm dhe nuk kanë asnjë kontakt me të afërmit e tyre. Me miratimin e hartës së re territoriale, kryebashkiaku Velia e premtoi investime në periferitë të Tiranës, por edhe pse kanë kaluar vite, banorët nuk shohin asnjë gjurmë financimi. Qytetarët shumë pranë spitalit të sanatoriumit kërkojnë ndërhyrje emergjente për asfaltimin e rrugës. Ata shprehen se u është premtuar vetëm në kohë fushate dhe deri më tani nuk është bërë asgjë. Rrugët në periferi të Tiranës janë lënë në harres. Banorët pranë spitalit të sanatoriumit në Tiranë janë të detyruar çdo ditë të përballen me rrugë me baltë dhe me gropa. Banorët shprehen mjaft të shqetësuar për këtë gjendje të tmerrshme të kësaj rruge, ndërsa thonë se ju është premtuar për asfaltimin e saj vetëm në kohë fushate. Kur bëhen votimet vinë. Ma sa marrin votimet, mirë pafshim. Janë premtime fushate si gjithmonë. Vështirë maksimum shumë vështirë, ishin një vit. Atje është edhe më kesh nga avion, është mërësish kesh. Do të marrë 2 palë këpucë. Shumë vështirë, sepse këtë gropa mund të ketë bërë nga autostrada, po, ka vërë pemë të mëdha, po rritët gjelbërimi. Kurse për jetën tonë këtu në këtë zonë, jemi shumë mbrapa. Madje ka nga ata banor që ironizojnë ndaj kryebashkiakut Veliaj, që e njohin vetëm nëpërmjet medias. Po kush ka ardhur? A njihni se kryetarin e bashkisë? Se nuk e njihni? E njohim që si erion, po. Tjetër problemi i kësaj lagje është edhe mungesa e ndriçimit. Ndriçim ka vetëm deri këtu. Atje më tutje deri tani. Ja. Të prishura e të pashtruara rezultojnë që të jenë një pjesë e mirë e rrugëve në kryeqytet. Fshati i Bardhoc qendër në Kukës e siguron ujin si në mesjet. Banorët i mbushin enët në një burim natyror dhe më pas i transportojnë me çfarë të munden në shtëpitë e tyre. Mungesa e ujit dhe investimeve të tjera ka bërë që shumë familje ta braktisin zonën. Kjo çezmë është e vetmja që rrjedh ujë të pishëm në Bardhoc qendër të Kukësit. Është shpëtim për rreth 150 familje që prej 3 dekadash kanë probleme me furnizimin me ujë. Me lajë, me shpërlajë, me tangne, me të pojme, me kitë që të kroken. Rrjeti ujësiellës në fshat është amortizuar tërësisht, ndaj banorët janë të detyruar të mbushin ujë në burimet natyrore të zonës dhe ta mbajnë atë në çfarë të munden për në shtëpi. Faktikisht me thonë vetëm vështirë kemi. Me jetu me zor, me kushtet vështira, pa ujë, mushë me kerradore. Pamje mesjetare në kohët postmoderne. Por për këta banor është një ritual që detyrohen ta bëjnë disa herë në ditë. Sa herë në ditë vjen me mush ujë këtu? Po voj 3 herë, 4 herë, voj edhe me bidonat më voj. Mungesa e ujit dhe investimeve të tjera ka bërë që ndër vite zona të braktiset. Banorët thonë se kanë qenë të detyruar. Qisa e katunit a largu nga fshati për që të ujnë e pishëm dhe vujnë gjithmonë për ujnë e pishëm. Por në njësinë administrative thonë se vuajtjet e tyre banorëve do të marrin fund. Bashkia Kukës po harton projektin për ujësiellësin e ri. Të mbledhim ujë atë sipër, do të bëjmë depozit, kanalizimet me projekt që gjithkusht të ketë ujë të pishëm. Por deri kur projekti në letër të bëhet i zbatueshëm, banorët e Bardhocit do të vijojnë të sigurojnë ujin e pishëm vetëm në këtë çezmë.
Vërimi i ftohti polar, meteorologët thonë se gjatë mbrëmjes të së martës temperatura do të ulen deri në -8 gradë në zonat malore dhe -2 gradë në kryeqytet, duke sjellë edhe rreshje dëbore në pjesën më të madhe të vendit. E marta sjell në pjesën më të madhe të territorit dëborën së bashku me të ftohtin polar. Në një intervistë për Ora News, meteorologja Djola Bani thotë se java e ardhshme do të shënojë ulje temperaturash. Kemi shfaqje të rreshjeve të dëborës, kryesisht gjatë mëngjesit të së mërkurës dhe gjatë ditës, por që do të jenë në pjesën më të madhe të territorit në formën e dëborës, duke qenë se kemi rënje të temperaturave, ndërsa në Tiranë do i shijojmë flokët e dëborës në malin e Dajtit. Ditët më të ftohta do të jenë e enjtja dhe e premtja. Ditët më të ftohta të kësaj jave do të jenë dita e enjte dhe dita e premte, e cila parashikohet që gjatë mëngjesit të zbresin në -6, -7 gradë Celsius në zonat e thella malore, ndërsa mesdita parashikohet jo më shumë se 10 apo 11 gradë Celsius. Fundjava e ardhshme pritet të rikthejë sërish motin me diell, pasi dhe temperatura do të shënojë një rritje graduale.